ngrej disa pika në këto negociata, disa kërkesa, cilat janë të panegociueshme. Kërkesa e parë, Xhamasari nuk guxon të hyjë në dhomën e Fidarit pa trokitur. A punë e madhe, punë e madhe, unë s'po ujna me i dhomë ti pa trokit, as ky nuk guxon me i dhomë teme pa trokit. A po keni qef, e bojmë reciprocitet të plot. Masari nuk kalon! Masari nuk kalon! Kërkojmë ndjesë se po rrëmbehemi. Nën dy, pika e dytë. Xhamasari nuk guxon të ketë pretendime territoriale ndaj Fidarit. Ma konkretisht kryenegociatore, ta marrë vesh audienca. Ma konkretisht nuk guxon me ja hije. Shta unë fjom që këtë terminologji ku ja pasa hije vlla unë. Kur të kom ra mërë ty për pasën beqis njeri kom ra dhe atë që pas kuma të duarës ma shumë të nxerë se sa që ja kom hije. Një mërë, një mërë. Një herë ma ka hi në Beqiq, një herë ma ka hi në Kamenov, një herë ma ka hi në Prali, edhe dy herë në Velipoj. A një shka që lypa kallamoq, ma kona, ti mu ma hija, ti mu ma hija. A një shka që ta ka hije? Qa që ta ka hije? Po ti babe kije. Me këqyrë baba jem sa herë ma ka hije, ti ki me krys kije. Po s'ki pa e se ftyrën e kriminelit e kije. Qere një herë. Allah i le ma.